Presidenti 42 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton, i cili viziton për herë të parë Shqipërinë, pritet të mbërri nga çasti në çast në aeroportin e Rinasit. Do të shohim disa pamje që na tregojnë situatën atje dhe përgatitjet për pritjen e presidentit Clinton dhe delegacionin që e shoqëron. Ai do të mbërri në Tiranë nga çasti në çast dhe diku rreth orës 18:30 minuta do të organizohet pritja e posaçme nga kryeministri Edi Rama në një ceremoni zyrtare që do të mbahet në bulevardin Dëshmorët e Kombit përballë kryeministrisë me pjesëmarrjen edhe të qytetarëve. Do të ekzekutohet himni kombëtar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Mbas Rama dhe presidenti Clinton do të bëjnë paragalimin ceremonial dhe do të nderojnë flamurit e të dy vendeve. Ai do të marrë çmimin yllin e mirënjohjes për arritjet publike që do t'ja dorëzoj kryeministri Rama, ndërkohë që janë duke përfunduar le të themi përgatitjet e fundit në kryeministri për ta pritur siç duhet presidentin Clinton. Atje ndodhet kolegu Ergys Gjençaj, siç e shikojmë live. Ergys, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, këtu pranë selisë së kryeministrisë Shqipërisë. Siç mund ta ndiqni nga pamjet, janë përgatitjet e fundit që po bëhen në këto momente, pikërisht për ceremoninë e pritjes dhe më pas dhe të akordimit të çmimit që akordohet nga qeveria shqiptare për ish presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton, ylli mirënjohjes për arritjet publike. Ju i dhat detajet për sa i përket kësaj ceremonie, Ola. Mund të themi që është një vizit e veçantë kjo e presidentit Clinton në Tiranë. Është presidenti shumë i dashur për shqiptarët. Flas shqiptarët dhe them shqiptarët, jo shqiptarët e Shqipërisë, pra e Republikës sot në Republikës së Shqipërisë, por të gjithë shqiptarëve në mënyrë të veçantë shqiptarëve të Kosovës. Kujtojmë se në vitin 1999 presidenti Bill Clinton ishte zëri më i fuqishëm në Aleancën Atlantikut të Veriut, NATO, i cili mbështeti përpjekjet dhe luftën e nisur në Kosovë për çlirimin e Kosovës, u bën nismëtari dhe mbështetësi kryesor i sulmeve dhe bombardimeve të Serbisë për çlirimin e Kosovës, sigurisht me partneritetin e vendeve të NATO-s, por edhe të kryeministrit britanik në mënyrë të veçantë Tony Blair. Pra Bill Clinton është një person, një president shumë i dashur për shqiptarët. Ola, nëse më lejon për sa i përket emrit Clinton, dhe Clinton, kjo është vizita e një Clintonit të dytë në Shqipëri. Në fillim të nëntorit të vitit 2012, zonja Hillary Clinton, bashkëshorti e presidentit Bill Clinton, në ato kohë sekretare e shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zhvilloi një vizitë zyrtare në Tiranë. Ka qenë një vizitë zyrtare dhe shumë pritur nga ana e Shqipërisë, e qeverisë Shqipërisë dhe gjithë popullit shqiptar, ajo e zonjës Hillary Clinton, ku dha dhe mbështetjet për gjithë përpjekjet reformat të Shqipërisë në proceset eurointegruese. E kësisoj, Bill Clinton pritet të jap përsëri atë mbështetje të tim personale, për sigurisht edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra një vizitë e cila do të konfirmoj përsëri raportin e veçantë, partneritetin strategjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë. Është një raport i cili ka kaluar për mes shumë përpjekjeve, angazhimeve, mbështetjes së veçantë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës përsa i përket reformave të rëndësishme të Shqipërisë për integrimin e saj në NATO më parë e tani sigurisht në Bashkimin Evropian. Sigurisht ka qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbështetja e tyre, por edhe partnerëve të tjerë, të cilët i dhanë mundësinë Shqipërisë të rritet përmes reformave. Kujtojmë se Shqipëria në vitin 2020 mbajti presidencën e OSBE-s, ndërkohë që sot është ulur si antare e përkohshme e Këshillit të Sigurimit të Organizatës Kombeve të Bashkuara. Pra njësër reformash të cilat, sigurisht me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e kanë bërë Shqipërinë një element, një shtet të rëndësishëm, jo vetëm në Ballkan, por në të gjithë botën. E pikërisht,
Kjo mbështetje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës pritet të përcillet edhe njëherë nga presidenti Bill Clinton në këtë vizitë që do zhvilloj në Tiranë. Faleminderit Ergys për rëndësitë e përcjella në studio, mbetemi në kontakt, rilidhemi sërish më vonë. Ndërkohë si shtash, pritet nga qasti në qast që të mbëri në rinas presidenti Clinton. Ja të këshojmë edhe pamjet e drejt për drejta nga rinasi, pritet ullet avioni dhe të pritet pashtu me nderime në që në rinas presidenti Clinton. Më pas do të ndodhe ajo që të gjuat edhe nga kolegu Ergys Gjençaj në Tiranën zyrtare, ku veç të Tirashaj do të marrë edhe yllin e mirënjohjes për arritjet publike. Sigurisht masat e ndërmarra nga shteti shqiptar për këtë vizit të rëndësishme në vendin ton të presidentit të 42 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton janë të mëdha dhe kjo duket qartazi edhe nga pamjet e drejtë për drejta që shikoni jo vetëm nga rinasi po edhe nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, ndërkohë që njësë rrugësh janë të bllokuara që në këto momente sekondër ka informuar më herët edhe kolegu Igli Çelme. Pra, që në këtë kohë, momentet që flasim bashk, disa rrugë janë të blokuara, kjo për të siguruar mbarvajtjen siç duhet të kësaj vizite në Tiranë, e cila përkon me vigjiljen e festës pavarësisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por patjetër merr një rëndësi të veçantë kjo vizitë e Bill Clintonit në Tiranë për shkak edhe të situatës në veri të Kosovës. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.